Misioni vëzhguesve të ODIHR dhe OSBE publikoi raportin paraprak për zgjedhjet parlamentare të 11 majit. Tre ishin aktorët kryesorë që sipas tyre morën vlerësimet maksimale: populli shqiptar, struktura e posaçme antikorrupsion dhe Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, që arritën me angazhimin e tyre të sigurojnë standardet e kërkuara. Raporti paraprak i ODIHR dhe OSBE thotë se administrata zgjedhore menaxhoi procesin në një mënyrë gjithëpërfshirëse dhe transparente. Votimi jashtë vendit realizuar për herë të parë në këto zgjedhje u menaxhua mirë, thotë ODIHR, pavarësisht dakordësimit politik dhe miratimit të vonë të kësaj mase, si dhe disa problemeve organizative. Pati akuza vëre raporti për presion ndaj votuesve, veçanërisht ndaj punonjësve të administratës publike. Për më tepër, legjislacioni zgjedhor dhe interpretimi i tij i ngushtë nga administrata zgjedhore nuk parandaluan praktikat abuzive. Në raportin paraprak, i cili përbëhet nga 24 faqe, vëzhguesit e OSBE dhe ODIHR thonë se zgjedhjet e datës 11 maj ishin konkurruese dhe të mirë organizuara, por u mbajtën një midis të jetë të polarizuar, ku garuesit nuk gëzuan mundësi të barabarta. Mangësitë dhe paqartësitë e vërejtura zvoglojnë qartësinë e kuadrit ligjor dhe krijojnë pasiguri, thonë vëzhguesit ndërkombëtar, në zbatimin e frymës dhe gërmës së ligjit. Dita e zgjedhjeve në përgjithësi ishte e qetë dhe transparente. Vëzhguesit anë panë se votimi në shumicën e qendrave të votimit ishte i rregullt, megjithatë në shumë qendra votimi, procedurat nuk u ndoqën siç duhet dhe kjo çoi në disa vlerësime më negative. Në përgjithësi, përgatitjet teknike për zgjedhjet u zhvilluan në mënyrë eficiente, transparente, sipas afateve të vendosura dhe në mënyrë gjithëpërfshirëse nga ana e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, por pati shpesh mos respektim të procedurave dhe procesi u karakterizua nga një numër incidentesh, intimidimit të zgjedhësve dhe ndikimit e këta, si dhe mangësi gjatë numërimit të votave lidhur me procedurat dhe transparencën. Populli shqiptar tregoi një angazhim të fortë ndaj demokracisë. Në një klim teje të polarizuar dhe ndonjëherë të vështirë, ata gjithsesi dolën, morën pjesë dhe bën që zëri i tyre të dëgjohet. Për Radio Televizionin Shqiptar, nga Tirana, Sonila Agostini.